Sepse më thuaj gjatë gjithë kohës, jo për kombëtarje, diskutojmë çik për kombëtarë, diskutojmë për kombëtarë. Pra, ja erdhi momenti. Mua më doli shifra. Të doli shifra pra, dakord pra, po tre gola u bën në total, jo nuk i bëri, nuk i bën pra, kuqezi. Dhe këtë drejt, sepse në kampionatin evropian ne arritëm eliminatore që vajtëm në sallonet e mëdha të Europës në vendin e parë. Erdhi Silvinho, erdhi si i panjohur, bëri shkëlqyeshëm, bëri afrimet e tij. Fakt, herën tjetër, mori më shumë para nga Federata Shqiptare e Futbollit, i njohë më shumë lojtarët, paguhet më shumë, naturisht edhe drekat e peshkut janë më shumë e një më mirë Shqiprin, por, rezultati është në fund fare, Shqipëria u rendit në Nations League në vend në fundit. E çuditshme, se në çdo profesion, një profesionist i mirë, shkon drejt ngjitjes. Në rasti Silvinho, nuk ndodh kjo, mos ishin rasti golat e Hasanit që i shënonte, pse pikrish kombëtare shqiptare nuk është e njëjta, dhomat e zhveshjes nuk janë të njëjta. Analizojmë pak, shikojmë një tabel që ka përgatitur redaksia e sportit të Max Sport në Euronews Albania, pikrish për Djem Kuqezi dhe për Silvinion. Zhuba. Jo, në mendoj që gara ishte e fort, pamërësi se ndeshje e fundit pati atë lloj rezultati. Tani, normalisht, këto lloj ndeshje i shërben edhe të ardhmes që ka, do më thënë, pjesa e eliminatorit të kampionatit botëror. Unë e shikoj me tjetër sy. Ka pas progres për sa i përket ekipit kombëtar, edhe në kampionatin evropian. Mbase nga njëherë dhe fati ti dhe mos kesh mend ta sulmosh në një person ti ta çon me vetë për zot. Mos pa prej fjalën, lutem, se do ta çoj logjikën. Po çfarë argumenti ka ky javën që kaluam, a diskutojmë se do e fitojmë ndeshjen e fundit? Un po bëj ne bëri tjetër pyetje moderatori këtu. Po pra, a lujtë për pikë apo lujtë për kriju perspektivë? Jo, është filozofik kjo. Vjen një trajner dhe thotë, duhet kemi një çikë respekt për do përgatis tarmen ose do luaj këtë kampionat për dalë vend parë. Po mirë, le të flasim gjëra. Po mirë, le të flasim gjëra. Do të flasim gjëra. Argumentit. Çka ke? Vërtet se do të bëj fjalë gjithmonë, tani nuk është etike kjo. Po nuk është etike si ti lut sulm. I bë gabori fund me vërtetë. Zhupa, lutem. Vazdojmë. Duke referuar domethënë gjithë edicionit, ne domethënë skuadra mori 7 pikë. Duke qenë që mori 7 pikë, domethënë është arritje. Duhet ta shikojmë në tjetër aspekt. Ne kemi të fushës, kemi në këtë sektor kemi edhe 25 vjet fitore, as i Brazil, as i humbje vend pa vend fund. Po vazhdo ti vazhdo të fitoj tani, do të vazhdo tani, jo ta nuk do të bëjmë gjuba vetëm të flasim. Jepi. Unë mendoj që pavarësisht kanë ndeshja e fundit, mbase ishte një nuk qenë një përqendrim i mirë e parti të mbrojtjes, 4-5 minuta dhe ne në kushtoja. Kurse në aspektin tjetër pasaj, duhet që të bësh një analizë të detajuar, duhet të marrësh të gjitha ndeshjet, duhet të shikosh gjithë elementin që ka qenë prurën në skuadër, edhe mbi të gjitha unë mendoj që institucioni i trajnerit në ekipin kombëtar duhet të jetë i kujdesshëm sepse nuk duhet hedhim bal, domethënë pavarësisht se dolën në këtë lloj rezultati. Por rezultatet nuk janë, doli presidenti, nxire duken një qik të lutem regjia. Qa të duka të një? Ti nuk e ti duka të të pikëtytje. Zhvilluam në esurit negativë. Shikoha duken, ja ku e këtë tani. Ja zëtëri, në që se ti mendojnë që këta kam bërë punë mirë, e filluam mirë dhe mbyllëm keqë. Këtë garë të Nations League, u më ndeshin kryesore, përcaktuese, por nuk është se shkëlqyem në pjesën më të madhe të ndeshjeve. Thotë presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit, Armando Duka. Është gjë më racionale për të janës teknike taktike, për cilën stafi do t'i nështrohet një analize të thellë, sërish bumre që ekipi psoi ulje e ngritje, që natyrisht na vun pozita në klasifikim. Diçka nuk funksionoi siç donim, dhe trajneri, stafi, ekipi do të analizojnë mes tyre. Tani është koha për pak qetësi, pasi gjithkush e ndjen peshën e përgjegjësisë për atë që nuk bëm. Në mbyllje, një falënderim për tifozët e mrekullueshëm, do të rikthehemi shumë më të fortë, por një tjetër objektiv historik botërori. Shiko, mesazhi Dukës është i qartë, që nuk është fare i kënaqur. Sepse presidenti Federatës Shqiptare është diplomat, natyrisht do di lehtë një parti, do kishte sigurt atë kualifikimin. Po do të çam sot presidentin. Çam sot me presidentin, dakord. Po profesor, më falni sekond. Jam të bëjmë një pyetje. Rezultati. Tani çam po çana Shërbeu këtu në Nations Liga. Në Shërbeu për të parë çfarë do shihim? Çfarë shihim Budapestit? Sistemin e. Cilin lojtar provova?
Abrashin? Jo, jo. Jo, tash i themi gjëra tamam. Cilin lojtar provove? Abrashin? Një minutë kishte 3-4 lojtarë dëmtuar. Cilin? Kishte 3-4. Por cilin ftove në lojtar të vjetë futi? Dy lojtarë që morën ke Partizani dhe i vënë tribun dy ditë, dhe smorën Muçin dhe Uzunin. Jo, jo. Kë lojtar? Muçi për Uzunin jam dakordum. Po atëherë ti themi gjëra siç janë. Kë lojtar nuk morën? Atëherë do të ndryshojmë. Unë mendoj, falni sekond. Unë mendoj. Jo, jo, se do të ndryshojmë sistemin. E kam këtu. Nations Liga është një kompeticion që u bë për të zëvendësuar takimet miqësore. Pa. Dhe për të dhënë një mundësi ekipeve të vogla që të marrin një hov të rritë të kenë mundësi kualifikimi. Tani ne, që ti nuk për vend parë për të kualifikuar, të paktën të fusim këto elemente të rinë dhe të provojmë lojtar, të fitojmë lojtar për. Po ku i ke se ke futur asnjë? A brashësh elementin e ri opresor? Tani mos flasim. Okej, ja si për statusin e presidentit, po si në zonën e im, apo nuk lejohesh ta. Jo më shtitë kam. Por se më kanë ngatruar. Nuk e di vëllai. Jam kompani private. Jam kompani federatës. Nuk dakord, po dakord. Pse s'kam drejt argumentoj? Po mirë, po dakord. Pyetje për Alfani, falni, ne po diskutojmë teknikisht. Po, po, si e lexon ti? Po më qen pyetje profesor. Ata. Okej. Më un po nuk po ju teknikisht fare. A di pse është mund të ketë bërë këtë, e ka bërë këtë status presidenti? Po. Un vëre diçka. Nga vitin në vit në atë kombëtare nuk mungon asgjë, as fia flokut. Po. Pra, nga ana logjistike. Ja ta them unë çfarë mungon. Një sekondë më ta morën pyetë mu. Kur dush ti thojë çka? Okej. Hë. Nga ana logjistike, nga ana organizative, i gjithë stafi federatës vjet dispozicion të kombëtarës nga i madhi tek i vogli. Di që stafi kombëtarës është i kompletuar, ora ka 7 doktorat, domthonë nuk mungon asgjë. Dhe prandaj presidenti ka dhënë këtë shprehje. Kushtet, presidenti ka thënë, kushtet janë lojtarët janë. Po vërtet. Dhe për do, nuk i mungon asgjë sa gjermanisë. Ta besojmë, e di shumë. Në fakt njerëz si shikojnë nga afër, ata që nuk e njohin, për ata që nuk e njohin, Naim Dani është njeriu që është 24 orë me kombëtaren. Në të gjitha ku flen, kur han, ku stërviten, kur ngrihen, kur pin kafe, dhe di më shumë nga gjithë ne, ky njeri. Dhe prandaj e kam ftuar në studio dhe shumë interesante të dim sa më shumë. Por zoti Dani, yes. Unë nuk shikoj të kërcen më djem të kuqezi. Para një viti, unë shikoja që kërcenit i gjithë bashkë dhe filonin valë. Tani nuk kërcen më njeri. Kjo mua mi jep një aromë që aty mungon atmosfera. Jo, jo, ta the. Jo, dakord, mos sa bëj të bëni e bëti. Në moment që gjithë djem shkojnë kacafytë me njëri tjetrin, bëj shaka me dur me këmb, lirë dhe Albani dhe Redi e kuptojnë. Po prapa para një viti këtu ishin vetëm valla. Po ata mbarojnë të çmendën. Okej, dakord. Dhe nga ky moment që ti shikon gjithë duke pirë kafe mbas ndeshjes, me tra njerë shkon si vllah me to, si shok. Unë pak kam qenë. Po, patjetër. Shkon mirë. Shkon shumë mirë. Të gjithë shkon mirë atje, për shembull, më shumë kur te grupi na po ne gjek. Gallataxhi se dim ne, që se dim. Gallataxhi më i madh është Ramadani, që bën shumë shumë galla. Po nga këta trajnerët? Jo, përgjithsi janë të gjithë gallataxhi, po nuk i rri afër tani. Si Zabaleta? Zabaleta është keshakaxhi për gjithmonë. I ngacmon vet që unat me njëri tjetrin kështu. Nga të smonë ma si futbolizin, më futbolizin, qaj thot. Unë futbol, jujnë, lutë Zabaleta po të, se nës në lënë në gazetarë. Edhe Silvinjo lu futbol, Allah. Edhe rë njeri. Pashdojnë. Po pa tjetër, Bilbilim Qaf lu futbol. Po pra ne kemi atë të si lu Silvinjo dhe Abra. Si, si. Ta ne jemi këtu ku jemi, si lu Silvinjo dhe Abra. Ja, ja, në Servitje po të temë. Servitje, pra Servitje, dhe akord. Në Servitje po të temë. Po. Kenë bënd për Abra Shkjallën, apo do flasë të Nuk ka shumë lidhje me sportin, po unë jam i dhurojt të seroj. Ka që këndon një incident me atë vajzën, me atë gazetarët. E tani do e them, suqë, s'kam që të bëj. Kështu që ajo ka qenë njerë zonës teknike, jazë vjes kuqe, dhe unë i kam thonë vajzë, të lutëm, futu ke vendit, se kemi 5.000 euro gjobë, se jeshtë zonës teknike ku lejohet filmosh dhe gjirosh. Një limit e ekipi komentarë, një limit e ekipi komentarë, po, i lirë, e ka i lirë. Ka të dhe fjallë për... Po i thetin të lirë, jo, ma prejtë fjallë. E ka i lirë, ja preva fjallën, letë, ja preva. Teknikisht. O lirë, apo mjafu... Ja preva, dakor, zhupa, për shëndro, për shëndro, zotëri, a i ka fjallë. Për shëndro, mos presi fjallën mund të njësë. Jo, dakor, mos ta pret, po. Zhupa, bëjmë që ti fëllë për teknikë që për organizativë, se pas a qërë ti fëllë për propagandë. Mo betë tani, për tasim, ti jeni serios, është kemi arë për... Për ndeshjen, mendoj që humbi për qëndrimi minutat e para, në base ishe shumë e vërsin nga në psikologjike skuadrë trimert e vetën, mendoj që kishe dhe një goditje psikologjike ndeshje me Çekin, duhet pranojmë që Çeki ishe skuadrë jarë zakonisht e fort, qo fizikisht, qo taktikisht, në bëri dhe presin, dhe mendoj që kjo në base ishe imësimi mirë që ndeshje që do vijë pasaj në mars, si do i dhe shorti, që kërë me këtë do në bjeri, skuadrë e në tjetë më e fokusuar, më e përqëndruar, dhe këto gabime që u bërë mendoj që edhe lëtarët, prurit e lëtarët cilët e në skuadrë, kërë me efikasë. Do të shkojmë direkt e alliut
Jam jep një panoram pak për kombëtarët, sepse aty e pëlqen shumë... Po, vazhdo, Sulçe, jebe. Cekuela. Po. Jebe, nesër mëngjes do flasë. Po ta taleme se një vajzë kemi në panel, vetëm një lafë. Po, për këto 10 minutat kombëtarës... Jam e mendimi që një dhe një bëjnë dy, edhe në rastin e kombëtarës, vetëm fakti që ne jemi pozicionuar në fund, është zhgënjyese për mua si tifoze dhe ajo atmosfera e ekipit, më duke se nuk është solide si që ishte në Europian. Që e kujna që e ke të mamë ti, paske përkomtaren të mamë ato që duhet. Si tifoze dhe me ndeshje që kanë ndjekur, që pëse nuhas, ndjehet që ekipi nuk është solid. Edhe më duket si një ekip i friksuar, jo i guximshëm, ndoshta është skema e trajnerit Silvinho, që qëndron gjithmonë në mbrojtje, dhe duket si kur sulmi shpeshherë nuk ekziston. Ilir, asist. Tani ke analizën të ndë. Që të analizosh, nuk mund të realizojmë as një ndeshje, as dy as tre. E qërin të tërë? Ne kemi dy pale eliminatore të mbaruara me këtë trajnerë. Dhe trajneri merret në kontekst, në kohë, në aktivitet, në sukses dhe në dështim. Për të analizu ku e erdi, si ishim atëherë kur erdi a i, si e cëm, dhe qëfar perspektive këtë trajneri në le, se ka 4 vjetë të shumë, duhet kishte prodhuar diçka. Unë di, po e marrë aty ku e la Zotnia Muabedin, di që është një nga federatat që ka kushtet më të mira për ekipin kombëtar se 85%, 90% e kombëtarëve të Evropës. Çka do të thotë, është një nga trajnerët më të paguar për ekipet niveleve tona, nivelit mesatar. Është një trajner që ka kushtet më të mira të punës nga çdo homologu vet mbi gjysmën e vendeve të Evropës. Ka pas kushtet dhe lirshmërinë të punojë në përzgjedhje në mënyrë të garantuar profesionale që ai të nxjerr produktin që do ai. Dhe unë sot ulem këtu dhe bëj një llogari. A më prodhoi një stil loje ky trajner për 4 vjet? A e kupton njerin Shqipëri? Supon 4 vjet i lirë, 2 vjet ka. Vazhdo, ndërprete. A brada, për të zdjesë të nga është 4 vjet. Jo, nuk ka 4 vjet, nuk ka 4 vjet. Ska gjama. Jo, është i sakë gjupa. është i sakë. Pra ne e bënë analizën ashtu si e bënë. 2 vjet e pak ka, 2 vjet e 2 muaj. 2 vjet e pak. Po ska gjë, ka 2 pale eliminatore në mes. Me vite ndajeni si të dojnë. Okej, dakor. Me që kapët këtë gabim të matë. Okej. Të shti, ti s'ke një stil loja. Jo rasisht thash që analiza e dukës i thot të gjitha. Të kam ofruar gjithë shka, të kam dhënë gjithë shka, të kam dhënë kushtet më të mirat punës. Kam dhënë dhe lek më shumë. Më shumë mërë. 1.000.000 euro ishte gjithë stafi, më përse nuk e shimë shifrën se... Jo, për të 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 animoj, të animoj diskutimin të. Thash që është trajneri më i paguar. 1.000.000 euro të tre merni, dhe si këta një kam vete dyshja. Meruni me këta dhe do shimë do analizoni. Po do meruni se ata që duan, nuk duan vetëm që duan dhe gje konkrete. Nuk di gjë se se kam pasë kontratë. E rriti pazarin, e rriti. Pra ndaj nuk Unë di që ka pas kushtet optimale që ka kërkuar vetë. Ka i staf me 30 veta që shofin gjithë ditën filma vizatimor. E qoj topin këtu, e qoj topin atje se në habitën këta shkenstaret. Ne shofin video, shofin video, shofin video. Ti s'ke instik, ti s'ke nuhatje, ti nuk ledzon. Ndeshja është ledzim, është interpretim. E bën ndeshjen vetë me skema, po. Po te 30 meqë i funit që do talent, qa do bështi? Qa skeme do bësht? Cili do të hymë punë atje? Më thoi njëri që ne kemi pas dy ndeshjet, një pas njëshme, me të njëtin ritëm, me të njëtin angazhim, me të njëtin numër raste përshnim. Po. Se ne nuk prodhojmë më as raste për gol. Sepse bota i ka këto. Atëhere, analiza e dukës është perfekta. Por, gjukoj se nuk është në diskutim vazhdimësia e trajnerit për një arsye tjetër. Por dhe diplomatike, nuk e ka trashur gjuhën... Kontrat, bëjt trashin më tepër, nuk i takon. Bëjt trashin më tepër, i bje që të marrë vendim. I bje të marrë vendim. I të marrë vendim. I bje të marrë vendim. Por e ka dhënë sinjalin. Gjuha më e trash. E ka dhënë sinjalin. Sigurisht, po duka duhet kesh parasysh as gjo. I edhe një gjo tjetër. Inteligencën e ka shumë të lartë. E kuptoj. Shkon edhe në linjë me opinionin publik. E kuptoj. Duka është lexues i jashtëzakonshëm edhe i futbollit, edhe i marrëdhënieve njerëzore, ka nuhatje për të parë se ku vete situata. Po për zgjidhje trajnerit. Sigurisht.
Fakti tregoj që ai pati sukses në eliminatorët e kaluara. Nuk është e thjeshtë ta gjykosh tash. Që mos ta, që ta, që shiko, që ta ilustrojmë pak, në ligën e kombeve, ky ishte grupi A1 dhe këtu ishte Europiani. Kur erdhi Silvinho herën e parë, grumulloi 15 pikë në vendin e parë me Çekin, Polonin, Moldavin, ishuit Faroe. Shkojmë te liga e kombeve, që ishte edicioni i dytë dhe mendohej që të shkonte më mirë, Çekia në vendin e parë 11, Ukraina 8, Gjorgjia 7, Shqipëria 7. Çojmë pak tabelen për sa i përket Silvinhos dhe çfarë mendon redaksia Max Sport. Për disa probleme, çfarë ndryshoi Silvinhos? A është ai njëti trajner? Eliminatorët e Europianit, vendi i parë, Nations League, direkt Albanët e ty do t'a japë, vendi i fundit. Për do dy standarte, njëri grumullon ata që luajnë, njëri vë ata që nuk luajnë. Krisjen e Europian, me mos grumullimin dhe me deklaratet e shumta, me lojtarët që u larguan, kjo është krisja, një ndër krisjet më të mëdha që ka pas kombëtarja, krisjet në Europian. Zgjedhje dhe polemika, shumë nuk janë të kënaqur me aktivizimet që bën Silvinho me lojtarë që nuk kanë minuta dhe janë vetëm ata që kanë bërë më para, histori dhe tani nuk kanë formën e tyre. Mungon fryma e grupit, skema e njëjtë, gjithmonë me të njëjtën skemë. Pavarësisht se luaj me kundërshtar ndryshëm, zëvendësimet vonuara, mungesë transparencë, në konferencat të përshtyp nuk thot asnjë gjë. Asnjë gjë. Duke flet më shumë, është transparent. Ka një, nuk thot asnjë gjë. Ka një dobësi specifike. Një sekond ta përfundojmë. Nuk ka plan B. Dhe mungesë e eksperiencës kanë dhënë. Ka një gjë specifike. Po, që nga fillimi. Tani ta lexoj, ti e ha Albanit të pastaj. Një sekond Alban nuk do të hako. Që nga ardhja në Shqipëri, ai nuk është treguar, nuk i ka tregu kur pritshmëritë e veta, planet e veta, po fletë gjithmonë për fazat shkurtra. Kë në aspektin e lojës, nuk e qatë krasosh tjetër me atë. Ke lujtë me Çekin dy ndeshje sezonin e kaluar, ke marrë 4 pikë, kemi lujtë këtë sezon, në ka marrë 4 pikë Çekia. Po, që ndryshoj? Qëfar ndryshoj? Ok, Alban, ne kemi vënë ca pika mbase mund mos jeni dakord ju. Jo, mos ka ndonjë. Gjithkush ka opinionin e vet. Normal, linja e opinionit nuk është e mira, nuk është me bon sens, sepse mendoj që pritshmëritë ka qenë goxhat mëdhaja, vinim nga një Europian, pavarësisht se në Europian nuk është se shkërqyem, po treguam lojra dhe u treguam si të barabart me skuadrat forta, si që ishte rasti Kroacisë, po pse jo dhe me Spanjën, pavarësi se e diskutojnë më mrapa, jo Spanja s'kishte ekipin e plotë e kështu, po Spanja kishte dytë ka akoma më të mirë se të parin. Po, atë që ke për ballë, por që është i njëjti trajner, janë disa pyetje që mbase rëndojnë disi figurën e trajnerit. Trajneri normal, se keni vënë fund fare, ishte eksperiencë, nuk është se kishte një eksperiencë të zakonshme. Mbase eksperienca ajo është eksperienca atit më e mirë për vetë trajnerin, por këtë do ta pranojmë dhe shpaq. Jam dakord. Ka pranuar që të jetoj këtu dhe është nga të vetmit trajner gjithë historinë e futbollit tonë që një trajner i huaj jeton 24 orë në Shqipëri. Vjen në stadiumin, ndjek dhe ndeshjet se ne takojmë për ditë. Është i ndjek dhe ndeshjet në ai në aktivizim. Un kam informacione. Nga lojtarët e kombëtarës nuk janë të kënaqur me ata që Silvinho erdh në fushën e lojës. Dhe kjo është e sigurt. Kjo gjë që po të them. Atëherë duhet të mësohemi dhe duhet ta dim. Luksi ekipit ton nuk është i tillë që neve të seleksionojmë dhe të marrim dhe të fusim në formacion vetëm lojtarët që aktivizohen dhe kanë minutat e plota. Ne kemi arritur dhe me lojtarë të cilët mbase nuk i kanë minutat e plota, luajnë skuadra shumë prestigjioze dhe kanë shumë vështirë mbase me gjithë minutat e plota në ato skuadra që luajnë, po luajnë në skuadra me aq nivel sa aq të lartë sa mund ta pranosh dhe atë lloj, sepse stërviten dhe jetojnë me atë lloj sistemit skuadrës për atë nivelit lartë. Pra nuk është më tabu tek ne që patjetër lojtari duhet të jetë me minutat plota dhe duhet të hyjë formacion. Te harroni, ke kombëtarja jon, sepse tillë e kemi kombëtaren. Pra, zotri, kjo gjë zotri, është lojtari i ligës, ja ne nuk kemi gol, nuk ka pesë ban, nuk e merr me vete kampionatin evropian tani. Si Kalleshi ishte lideri i gjithë ka përmendur në eliminatorëve për zonë. Jo, jo, un po them që ç'a duhet mësohemi ne. Nuk është ne tabu më. Mësohemi ne me gjitha këto, po nuk është ne tabu po them na kjo gjë. Sepse ti uzumi jashtë
plesh muçin jashtë, plesh diku tjetër jashtë të marrësh një çet anonim. Të sankcionon dot në. Se këto edhe ti di që këto nuk shkon. Presioni që ka pas për lojtar. Dakor, jam dakord. Dhe presioni që ka pas për lojtar. Ai ban fal. Unë shoh vetë nga pamja ime. Dhe presioni që ka pas një gjë të çik për lojtar të cilët që pse nuk aktivizohen ka lojtar në botë, duhet mësohemi edhe në këtë gjë tjetër, se unë jam pjesë e trajnimit, që janë suksesshëm për atë periudhat minuta që luajnë. Po pse Trit Berisha nuk është i suksesshëm, një ndër portierët më të mirë në Shqipëri, pse se merr ai siç merr një lojtar që nuk aktivizohet? Pse nuk e merr Tritin ai? Po pse ka dy standarde për këtë? Një e marr, një nuk e marr. Ata kanë standarde se standardet kanë lidhje dhe me biomekanikën e muskulit, ka staf mjekësor që të përcakton. Ai përballon ti ngarkesën e gjitha ato të shi. Më mirë gjallë, unë jam dakord me këtë. Thirrën ekip kontar, mos e menoni që thirret, e shikoj me sy dhe po e thresim. E disa teste do të kalosh që ti ishe në ekipin kontar. Po ja, por tani, më falni sekond. Ti je i afër, ti je i afër. Ne kam një këndvështrim tjetër. Tani un po them, ndoshta trajneri dhe po ti kishe bërë ato ndryshimet që ne mendojmë që ndoshta do sillni diçka tjetër, ndoshta edhe pas edhe nuk dilni. Dhe nuk do fitonin. Po, po. Po tani, kur ti se këtë lloj logjike duhet më pranu. Po pra, e pranoj këtë, jam përsisht dakord. Por ti tentova ta ndryshosh këtë gjë. Mos sill ca gjëra të reja mund si trajner, unë s'po them, ai është kompetent, ai di vetë se ai shikon stërvitje, i ka ndjek, ka komunikim me klubet, janë se janë gati këtë pranoj. Po tani, tani një sekond, vetëm më dëgjoj dy gjëra. Domthon nga çfarë shohim nga jashtë, nëse do të jesh brenda ekipit që ti shohësh gjithë detajet. Ne flasim tani çfarë shohim nga jashtë, sa kuptojmë nga futbolli. Tani, çka ka për të bërë? Gjithë stafet e çka ka për shkencë kjo më orë. Si pra, tani, kush është kurrë re? Kush është kurrë re ke ekipi? Abrashi futet 5 minuta dhe fund, po çfarë futet? Jo, mos ka lidhje me Abrashin. Mi pra, po se janë të gjitha në vazhdimsi këtu. Ose ti fut Abrashin, jo. Po ti fut Abrashin dhe leja shpiu le Uzunin. E le shpiu Uzunin dhe brumon Abrashin. Le ishin banë se ishin dëmtuar. Le Ismailin jashtë europianit dhe merr diku tjetër. Ismaili tani më i mirë që ti ke në Brumunin. Po, do të thonë dikush nga prurët e kësaj kompetare, Ismaili, prurë e kësaj kompetare. Kurë mos e ti përzurën me Europianin. Po dhe më. Po fal, ai përzurën me Europianin. Dhe për Ismailin që bëse studin Europian. Ai përzurën me Europianin. Jo se e përzunë me vllajtë. Po e përzurën pra se mor një lojtar që vjen gjithë në Europë. Se mor në Europian. Po çfarë se morë? Ma thu do të thotë se mori Ismailin në Europian. Ne un se mendoj në Ismailin nuk luajti futboll. Ishte, po ishte. Kemi kaq shumë sulm. Nuk luajti as i minutash, po ishte tribun kaq shumë. Dakor, dakor. Më mirë mos ta kishte marr. Po, çfarë merr me marr çantat? Je sekond direkt i lirë mbas Naimit. Një sekondë lirë. Në lidhje me ato pika, po ti gjë. Po, rikthej edhe një herë pikat, lutem. Besoj që nuk janë të sakta. Mendoj unë, po jam unë. Po, ti vetë. Ja, nuk them se ato janë gjitha që. E, rikthej edhe një herë pikat, lutem. Për shembull, mungon fryma e grupit. Nuk je dakord? Jo, me atë, jam se unë kam parë vetë. Grupin e kanë të, jo grupi si grup. Pa logjika, si grup teknik. Po, ne kemi dorë që kemi burime. Po, ne kemi dorë që kemi burime. Jo, ne kemi burime mi thuaj sonte, po si ke të vërtetë? Po, jo, e kam shumë të vërtetë. Po mirë, më janë punë për të. Dakor, më dakor. Edhe kjo zgjedhje me momentin e zgjedhjeve polemika. Ma gjen një vend bon. Kujet zgjedhjet e polemika. Zgjedhjet e këtij ka krijuar polemik. Babai Ismailit ishte të mërshme, babaj u zuni, dje, ka të një statu, e të mërshme. Shka babaj u zuni, dje, ka të një statu, e të mërshme. Si me thanë, kush është pendi me i bugur, tha për kalemon e vetë, dhe sora që e zetë. Bo nuk e një të një sora, që ka një të një bërë. Dhe ka një shkërqyshe, edhe është kapitens ku asë. Kush është kapitens? Smajli pra, kemi pasë. Dakon, pra, dakon, për nuk ishte në Europianë. Se nuk Këtë jam dakord me Naim, pse? Ismaili që kishte atë mbetje nëse do kishte për Europianin. Jo, jo, do të thënë të dyja që janë raste që kundërshtojnë këtë gjë. Ismaili për shembull po paraqitet shumë mirë dhe nuk ka lënë asnjë ndeshje pa dhënë shpirtin në fushë. Edhe Uzuni, pra aq minuta sa është futur. Nuk e mori se funi babave. Ska rënd, po pra, domethënë, vetë nuk e ndjen këtë gjë. Jo, mund të pëlqesin vinjët, pak të sigeli atri nga ai. Jo, më çojë jo. Ai është rregull se ka thar. Jo, diçka. Sulxhon thënë. Ja ta mbarojmë Naimin direkt gjithë. Ato që janë. Ti unë di që ti shikon gjithashtu sportet, shikon dhe volejboll dhe basketboll. Hajde shikoj një ndeshje moshash. Redi ka drejtë aty. Të gjithë baballarët thon ky imi ka duhet. Po mos mika si të moshash do të jemi te kombëtarja. Edhe zgjedhjet do jemi te kombëtarja, por kemi një hapësirë të shkurtër për vizitarët dhe kthehemi në studio.
A gjë zemë. Po, jemi rikthyer përsëri në studio, vazhdojnë diskutimet për kontarin. Zjarr, zjarr, sepse kontarin të gjithë kanë zemër. Po, të gjitha kanë zemër dhe duan të ta shikojnë gjithmonë në vendin e parë dhe nuk mendohet. Flasim me Alliun, pikërisht që nuk është dakord për diskutimet që ishin më parë. Nuk jam dakord me fillin e muhabetit, në fakt jo me diskutimet se me futbolli, pa pra, se futbolli ka këndvështrimet e veta gjithë secili për futboll. Okay. Nuk jam dakord. Ja, me çik nota gazmore se nuk jam dakord me lojën e ekipit kombëtar, se ne kemi bërë rezultatet në eliminatorët e kaluara, dëshira për të shkuar në evropian e mundi dëshirën për të pa futboll të bukur dhe rezultatet i dhanë drejt trajnerit e lafdrum për atë periudhë kohë. Skënderbeu? Çfarë ndodhi? E bëm Skënderbeu. E kemi më i madh. E kemi traditë ne, e bëjmë Skënderbeu tjetrin për 3 javë. Po. E kemi në natyrë. Çfarë ndodhi me eliminatorët tjera? Me eliminatorët tjera, unë nuk e di, po nuk ka logjik ta përmbledhin në futboll që ti të lush me Gjergjin në fushën tënde dhe të rrihesh me një ndeshje të dobët, nuk lujtë as mirë, se mund të rrihesh në futbol, ndot, po lujtë e mirë. Pa. Dhe vetë fiton me Gjergjin jashtë, çfarë ndodhi që ndryshum kaq shumë la? E njëjta gjë, të lutem. E njëjta gjë ndodhi me Ukrainën, vajtëm e fituam ndeshjen në një fush jashtë. E kthyem. Luajtëm Shqipëri, erdhëm Shqipëri, na bën 2 gola për 10 minuta, bën ndeshjen e vet 45 minuta, pastaj lozën me ne, se nuk është se bëm në presion të porta e kundërshtarit. Pra që e një futbolin e di shumë mirë që ata u tërhoqen, po bëjnë një loj për shtyn ndeshjen, ishin po të inexistent. Kur vendosen të gjithë titular dhe e kanë me tapi formacionin, se ai mitaj në atë rast, i futet ai me kokë, i mbroj zotëri, e para. Mbro. U vendos. Pastaj sulmo. Nuk është çështje. 1 minutë pas golit 2 mitaj. Nuk është çështje. Po jo tani se të bën Çekiçin ai që të jep golin. Sigurisht, në aspektin personal Mitaj është. Por Mitaj e dua unë më shumë nga të gjithë. Po, fantastik kur e merr topin. Nuk është problemi te gabimi. Por mbro e para. O Altin, mbro e para. Pastaj sulmo. Gafa rond është. Se shkova ke Mitaj më tike. Po jo më shkon te Mitaj të gjitha me dorë, ke informacion ose tri tani. Po Hasani i dëmtuar informacion. Ka ku çfarë do thotë kjo? Çfarë do thotë? Se di, ma shpjegoni çfarë do thotë. Unë se kuptoj dot. Unë di që trajnerët kanë ato janë supersticioz dhe kanë ato të veta që ca lojtari kanë si pika dhe nuk jam kundër kësaj se Hasani bëri golet na çoi atje e kishte formë. Tani kur është i dëmtuar, pse e sakrifikon? Futi lojtar tjetër dhe me atë ritëm që kishte ndeshja se tu është problemi. Edhe nuk është çështje e emrave. Po mua si shembull më nuk është çështje aty janë disa raste. Nuk është çështje e emrave çfarë të nesh, çështje mentaliteti. S'ka rëndsi. Ajo që nisa të shpjegoj është kjo. Ekipi jonë merë rezultate kaotike, si është skuadra ditën e ndeshjes. Nuk merë rezultate për shkak se ka një stil loje, ka një organizim cilësor, dhe nëse nuk prodhon gol në pjesën e parë, kryon 7-8 raste pjesën e dytë dhe ta jep mundësi. Por gjunakë ose të ekipi jonë pret, është. Ekipi jonë pret, ishala ideali që gjunë me këmën e majtë, ja, po flej gjunë, ma i mbrojtësi i djathtë i ekipit tjetër. Ai pa je dakord me këtë gjëra? Tashi forma dhe mënyra e lojës son ka pasur disi e kuptueshme nga të gjithë, sepse nëpërmjet krave, pra vingëreve që kute nga brenda. Po, hyshin nga brenda. Ajo është diçka që a ka ndryuar filozofia ta dy, a ka ndryuar skem. Po. Çdo trajner ka një lloj filozofie të punës. Po pse vetëm atë? I minut. Kudo ku shkon, Guardiola aktualisht më i modhi për nga ato që krijojnë ma të njëjtën filozofi skem lojë dhe me gjithë skuadrat që ka qenë. Jo mos i vinjo me ne. Po. Filozofia është e tillë dhe në bazë dhe cilësive lojtarëve që ke, se ti nuk mund shpikësh i gjallë me menën tate që do realizosh. Si është ke lojtarë? Dhe cilësitë e lojtarëve tuaj nuk janë nuk të përgjigjen. Muçi. Një moment tjetër. Ke, kush e di se lojtarë? Një moment tjetër, presioni i vazhdueshëm unë. Arbor Hoxha. Unë për këtë pra, Arbor Hoxha, po nis me që the Arbor. Presioni i vazhdueshëm thash që i thash Redit që se ka luajtur vetë futboll, ka lojtar dhe ne kemi pas vetë këtë Tirana lojtar cilët që i ngreshin nga stoli na zgjidhshin lojën. Janë tipik ato lojtarët. Po këto lojtarë nuk mund bësh presion ti vazhdueshëm me opinion, me thënë që këto lojtarë duhet luajnë nga minuta e parë. Se i fut minutën e parë, ka ndodhur më apo hoqë u fut minutën e parë. Nuk është se dha ndonjë
Bosh ndrimet çik. Mos e thon që ne urrafëm. Bosh ndrimet çik më shpejt. Po kemo zotëri, nëse rim bë. Kristian për lojtarët e Shpendi, është lojtari më i mirë që bën gola. Do ta marr Italia. Merë edhe me ekipin kombëtar. Është në fokusin e. Po pse do marrësh Abrashin? Gjithë tani e ka mbyllur pak a shumë gatë. Ishin 6 lojtarë që ishin në tribunë e Kamba nga Ujë të Njishi. Ne nuk ishim 6 lojtarë nga Ujë të Njishi ishin aty. Që janë gati për kombëtarën. Mbase si ka ardhur dita se ka qenë ndeshje. Zhuk. Ta ka lyp dhe këndeshë dhe po hypshin ke ishim dytër ne. Ne me një gol ishim dytër. Të gjasht këta futbolistë që po thoni ju që do në habisin në eliminatore tjera nuk kanë asë një minut me ekipin kombëtar në formacion. Nuk mund të prezësh rezultate. Nuk mund të prezësh rezultate maksimale. 8 veta nga shpresat hyn direkt në ekipa ku në Shqipërilit. Çfarë dakord jam, por nuk mund të prezësh rezultate maksimale kur ne kemi një gjatë mirë se të vinë shqyrë që i kemi. Se më shkëndijë, do të jetësh fush. Ne nuk arritëm, falë opresor, më falë një sekundë, këtu ne nuk arritëm të bënim rezultat. Panim që fitu këta 6 lojtarë të ri, ti kështë fut me i neshe. Sa më fitohë, janë dhe feta, feta, dhe fitohë. Okej, Edi, Zhupa. Tani do danë që ke logikë Albani, se tha 6 lojtarë që erdhën ekip kombëtar direkt me presor Shqykin. Se kemi qenë pjesë e shpresës atëre. Por kishë vetëm i diçka të veçantë, se lozni gjithë me Partizanin, lozni me Tiranën, lozni me Vllaznin, lozni me Flamurtarin. Ishin gjithë lojtarë titullar. Kishin edhe eksperiment dhe në Kupat e Evropës. Kurse tani ndryshojnë gjërat, nuk mund bëhet eksperimenti që të vinë nga shpresat, mund të vinë lojtarë. Tash me ardhmë shpresat. Jo, jam shumë dakord me logjikën. Gradualisht po e gjin vendin, se thas ka minuta. Lynke kombëtare shpresave, ato minuta kanë. Sa duhet? Unë mendoj që me sistemin e lojës që Silvinho ka krijuar, me rezultatet që bani tha që janë gati për të hyrë. Po që a folën për elementet e ri, janë fokus, janë mbarumet. Një mund futet ose dy mund futen, që mund të jenë pjesë e skuadrës. A diskuton se ekipi kombëtar nuk bëhet dot ta lloj eksperimente? Kurse në lidhje me sistemin e lojës, sistemi i lojës përshtatet me cilësitë individuale të atletash. Edhe ne ato cilësi që na shfrytëzuam, kemi qenë suksesshëm. Na ka nur dorë mëse na ka studiu dhe ato si studiu ne. Na ka studiu dhe ato. Pa do përshtatet çik dhe me cilësinë kundërshtare që ke më bën. Ti ke të njëjtën skem me Çekin që ka një modul tjetër loje, ke të njëjtën skem me Ukrainën që ka një modul tjetër loje. Si e shpjegon ti këtë? Karakteristikë janë njësoj. Po ti nuk ka rëndësi. Ukraina nuk e topin poshtë. Është një gjithë. Dhe në shtet. Çekia nuk e topin lart. Si që kanë mësuar. Ti ke po ditë skem. Shpjegimi teknik. Po. Në situacionet e ndeshjes vërtet fillon sistemi që ka që në fillim lojës që bëhet analiza që jepen detyra tekniko-taktike për goditje standard për mbulim, për dublim, për gjitha. Por ndryshon situacionin e ndeshjes. Mund të kemi këtë situacione brenda ne. Dhe po ta shikojmë këto dy ndeshjet e fundit pati ndryshime për sa i përket. Unë do kisha vetëm një, domethënë, diskutim për sa i përket ndryrimeve që bën Silvinho. Duhet të futet më shpejt ke ndryrime. Kurse për pjesën tjetër pasaj të angazhimit që bëhet brenda repartit sumis, Shqipëria duhet të jetë kujdesshme sepse ne nuk kemi atë stofin e dur që të kemi 22 lojtarë dhe dublimet që ti bëjmë ndërmjet lojtarëve të jenë në një standard. Për shembull, sulca me drejtë tha për pjesën e mbrojtjes në rreshtimin diagonal. Këto veprime janë parashitur edhe në kampionatin evropian, ndeshën me Italinë, ndeshën në Dortmund, rreshtimi diagonal. Rasti kërcimit me kokë. Ko. Që thot, edhe mbrojtësi qendrës nuk e vazhdoi me lojtarin e tip çfarë. Po do bëj dikush gabim. E dyta, dy qendrë. Se ore, futbolli dhe është edhe lojë gabimesh, normal. Patjetër, po s'ka. Kush gabon më pak, o ekip më i suksesshëm. Kishte edhe diçka tjetër, si e shikoi se lexoj. Struktura e skuadrës, shtylla kurrizore që fillon nga porta, qendërmbrojtësi, organizatori dhe qendër sulmuesi, kemi pas mungesa. Kemi pas mungesa, duke qenë Gjimshiti për shkak, nëse Gjimshiti do ishte në një ndeshje shumë decisive, eksperjenca e Gjimshitit nuk do lejonte organizimi për qendrimin e dy lojtarëve të qendrës aty, se ne morëm dy gola për 5 minuta. Në këtë grumbullim kishte tre kryesorë, kishte dëmtuar. Kështu që kanë qenë dhe këto faktor, kështu që mendoj që jam dakord që nëse do marrin gjithë ato pikat që ju keni renditur aty, i bie që trajneri largohet, po nuk është se ne mos i rëndim, ne mos i rëndisim pikat. Jo, me që ju nuk e di, unë mos rëndisim pikat. Kështu që sa nga pikat mund të jenë të saktë. Sulca ka edhe treg për provokim. Unë mendoj që edhe organizimi, edhe performanca që është brenda skuadrës, mendoj është e mirë. Këto janë gjëra që ndodhin, mendoj që ka afat kohor për të rikuperuar këto gjëra, dhe ajo që është më kryesore, mendoj që edicioni tjetër do jetë më e sofistikuar edhe seleksionimi brenda grupit. No, dhe lista e pritjes ke lojtarëve. Do 13 ditë shoh. Do të jetë më kujdesshme. Okej, qartë, zoti Tafaj. Tafaj. Seksi dhe aja. Tafaj. Silvinho, ka një plan B kur nuk i funksionon ndeshja, si mendon? Çdo trajner ka një plan B. Plani B i trajnerit nuk është problematik psoj gol dhe çdo bëj. Ka dhe rastet kur humb ndonjë lojtar në fushë. Pra, një trajner nuk hyn me plan B, hyn me 3-4 plane.
Po të brënda filozofisë vetë lojës. E kuptoj, është puna trajnie që të ketë 3-4 loje skemash të gatshme, dhe i punojmë dhe në stëgjitja, sepse gjatë lojës ndodhin defekte nga më të ndryshmet. Që ofës ato që të bëjnë ndihesh mirë kur shënon golin, po dhe kur pson, ose kur humb lojtar, siç ishte rasti i Asanit në ndeshjen e parë. Po dhe Muçi në ndeshjen tjetër. Muçi po ecë. Po dhe Muçi që u dëmtu në ato momente, u dëmtua, u detyruar të bëjë një ndrim tjetër, ndryshoi sistemin taktik. Po të dëmtohet edhe Stërvitja para ndeshjes, u thotë. Kështu që ata janë bë thotë si tarisi ke fitoria. Apo jo, për këtë. Dakor, dakor, po ky formacion pak a shumë është kjo lloj skema, kur luan me kundërshtar ndryshëm. Unë nuk di këto situacionet e Zhupës, e taktikat e Tafajt, ti ke qenë i stranjeri Tiranës, si kuptoj. Por, gjithmonë do luash kështu në çdo ndeshje, sepse çdo ndeshje është një histori e re, një sfidë e re, një zhvillim i ri, kundërshtar të ndryshëm. Ti gjithmonë me këtë skemi lirë. Ne me penalizuar çikë se çështja e aftësive individuale të lojtarëve në mbarvajtjen e një ndeshje ka një farë rëndësie specifike. Mospranija e Gjemshitit në fush, përveç mospranisë autoritetit të kapitenit të ekipit, liderit skuadrës, që i jep qetësi skuadrës, është i vetmi lojtar nga qendër mbrojtësa që kemi ne që los me topin tokë. Se që të fysh në organizim loje, në futbollin modern duhet fillash të lush që me qendër mbrojtësa që të angazhosh lojen. Ne në këto ndeshje çka kishim? Mungesa ati se në planin e dy luftimit, të fitores dy luftimit, të vendosjes taktike të mirë, nuk kanë diferenca të ndaja, janë të katër mbrojtësa të mirë. Problemi që ndron të aftësia e luajtur të futurit ekipit në organizim, që ne asaj që ne i themi të ndërtosh lojë, ndërtohet që nga qendër mbrojtësa, që nga portieri. Cilësia e Ajedit dhe të Ismailit janë qendër mbrojtësa dy luftues, fitojnë dy luftimet, nuk janë qendër mbrojtësa që luajnë mirë me topin këmbë, me pas, që të fusin lojën në organizim. Nxit topin nga mbrojtësa. Bashkoi i kësaj Ramadanit që ka problem shumë të madh me qarkullimin e topit, edhe ai është një dy luftues shumë i fortë. Bashkoi edhe Aslanin që po nuk luajti rregullisht do i tërheqi këmbët zvarr në përfush. Aslani është futbollist i shkëlqyer, mos ta mohojmë këtë. Por vetëm nëse luan 90 minuta për 90 minuta, Aslani nuk është super talent. Aslani është lojtar pune. Duhet punoj për ditë, duhet ta hekurosësh për ditë që të mbaj hekur, nuk është territal, është dogveni. Duhet punoj për ditë. Edhe ai mungesa e minutave të atis të mori një top që ta çliron dhe skuadrën, të jepte e përsi numerike, të merte 10 metra vertikalisht. Të gjitha këto probleme, trajneri, ledzus, shumë i mirë, i komtares tonë, nuk ja thot publikut. Kur dalin konferencë për shtyp, thot ose të thot ndeshjen tjetër, se ka dy profile loja. Ti nuk mund të luash një loj si me Gjemshitin fush, si pa Gjemshitin. Ti duhet pranosh që Gjemshitin se ke, sot unë do bëjnë ndeshje luftarake, do luin fort me dy luftim të ashë për në gjdo të cëpë fushës, qatë nga dalin nga loja. Kurse kur i hynë lojës me Gjemshitin brënda, dhe me një organizator të mirë që nëzjerë para, atëherë hyri lojës me organizime dhe të shofim që të prodosh. Okay. Po aji nuk të shpjegon asë një situatë nga këtu, aji të fletë për mobilizim zinkon e luftës, Çuna do japin zemrën në fush, si ka thonë, shkojnë ta heqin zemrën në vend. Po është e pamundur ta pyesësh sepse koha është e limituar. Ja, një sekond. Po që se do shpëtosh me kohën time, merre. Po nuk do të jesh ato pika. Vetëm jepi shpejt se ka shumë për të thënë. Jepi vetëm shpejt. Nuk bën gjë verse e ndalon fjalin time kur më ndërhyn. Nuk është se jep ritëm më të madh. Jepi ritëm, jepi ritëm. Atëherë kur ti nuk i ke këto, minimale është ti del zotni, del në konferencë për shtyp se 5 veta në një komb marrin vesh nga futbolli, nuk janë gjithë budallë. Edhe ti ofendon dhe masën e madhe që kanë luajt futbol, mund mos kenë luajt shumë mirë, po futbolin e kuptojnë mirë. Se futboli është i lezushëm nga shumë mëndje. Ti ofendon duke i thonë shiko se Shqipëria jemi ne, dhe po të rënditemi në vend funit, s'ka ne problem matë se Shqipëria jemi ne. Kur vetëm vend parë është sukses e ke ndërtu ti se jeti Brazilian, kur jemi në vend funit nuk është fajim, mund kam problem me karakterin e trajnerit. Nuk ka shtyllë kurrizore, nuk ka thonë dy herë njëtën gjë. Nuk ka bosht njeriu që nuk është solid, nuk ka objektivat gjatë, a e cën hap pas hapi. Pra ne dhe ndeshe tona që thot duka aty, pra ne dhe më shledzu si shkëllqyrë, po i mirë se ne. Thot duka aty, thot, mirë që s'kemi bërë rezultate, po kemi bërë dhe ndeshe shumë të dopta, se nuk i thot këtë.
Edhe këto i lexon Duka shumë qartë që ky trajner siç ka natyrën konferencë për shtypje. Po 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 i dha më shumë Duka. Do pa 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 praktik. Te radhë i dha më shumë. Do ja shtoj. Sigur e shtoj. Në moment që princa i kemi që jemi Ballkan, jemi Ballkan se na merr euforia. Se po i shkonin të luteshin për firmë. Jemi Ballkan. Edhe u rrit pazari si vinjë. Në momentin që ai doli. Vjen vetë fundi. Në momentin që ai u kualifikua për evropian ishte herezi ta përmendja. Trajnerin, nuk mundesh e ti thoshe trajnerit, jo për shkak të konsensusit europiani, për shkak të konsensusit popullor. Provoan pikputit e para. Sigurisht. Nejim, pjutem. Je besuq. Je i knaqër si ti pos, gjvishu, i që atë, atë security, si e ka jo? BBS, sigurisht. BBS, të verdhen, i që njerë, mundo bërë për emisionin, i që këtë dhe tua. Dhe të filloja të gojla liri. Ke prezidentin Duka, po ta lexosh tamam tamam dhe tha mirë. Rikthej edhe një herë të lutem regjia, se aty ngjecën te ajo. Të lutem regjia. Se presidenti nuk do dalë ti bëj analizë kombëtares. Po po, dakord po. Ai e ka dhënë. Ai ka dhënë deklaratë. Diku ne ka nxjerr Duka. Shiko, dy gjëra janë tepër korrekte. Kjo falënderim për tifozat që është e vërtet që këto dy ndeshje kanë qenë për tu admiruar dhe i ka falendëruar me vend. Dhe tjetra, po ta shikosh një nën shprehje, aty thot tani është koha për pak qetësi. Pra këto janë do djemë që na qunë Europian, na qunë... Tani, mos bëjmë emision në tani? Po më lërë të mbaroj të shkemë. Po ju më tani tani për qëtësi... Po më paralizoj shpera, më thejë realizoj. Tani është koha... Tani është koha për pak qëtësi. Por, është e i bati fuqishëm. Që thot liri që prezidenti lezon mirë gjerat. Po nuk i shpre. Është e i bati fuqishëm që thot, miko, zini mend tani... Jo, jo, shikoj këtë, do bëd një analizë e thellë, duke të analizë. E thellë. Por, thot të kjo është, tani është koha për pak qëtësi. Dhe, ato që janë përgjës, trajneri, stafi, edhe lojtarët vetë, edhe lojtarët kanë fajt e vetë. Ndërkohë tashmë, qetësia është deri në datën 13 do i dhet shorti. Do i shohim pastaj sa qetësi. Po shkruaj çfarë mendon tifozët. Në lidhje me këtë, në lidhje me këtë se duhet ta marrësh ekipin e karikuar se po se po të vjen ndeshjet e mars, vjen ndeshjet e këndar. Pra, ideja është të japim nota pozitive pak te ekipi mos ta mos ambicion. Ideja është shikojmë se çfarë thon tifozët mbas ndeshjes që ne ishim atje në Air Albania dhe i pam të gjithë. Folëm me ata, po përveç tifozëve ka folur dhe Gjani De Biazi, i pyetur nga Max Sport, ishtë trajneri i ekipit kombëtar, tha për të ardhmen e ti, një zotë e di, mbas e shpreson tjetë tu, pas reklamave.
shumë mirë, ama shumë keq që s'kam fituar, kam shumë lut. Ha, më mirë. Një çfarë më mirë. Nga vini? Nga Danimarka dhe Suedia. Keni ardhur nga Danimarka, Kastile këtu për të parë kombëtare. Po, bravo. Kastile. U zhgënjyet pak me këtë paraqitje të ekipit, po ishin më tepër? E diçka, atmosfera u kanë top, që ja ka vlejt. Bolë që i kanë lujt, e i nga kom këtu, e kina po atmosferën, u kanë atmosfera këtë super. E nuk është me fitu, pra po fitesë për neve, se e lujnë sot. Kam pat mundësi, kam pat disa shansa me dhonë disa gola, po kina ardhë 3.000 km larkë për me pat ndeshën. Kush është lojtari që të pëlqen shumë dhe kombëtarja? Bajrami. Bajrami. Në pjesë parë nuk ishte as siç duhet, mendoj se formacioni nuk ishte nivel, po pjesa e dytë ishte super. I vini nga Maqedonia për të kërkuar. Maqedonia nga Tetova. Besoj se kishte shumë që kanë ardhur nga Tetova, sidomos nga Maqedonia, shqiptar. Desha rezultati skeç çu doft, loj mirë në pjesën e dytë. Këta shok t'i kom marrë prej Norvegjisë, i kom shok kashme. Këni ardhë Kastile nga Norvegjia për këtë ndeshje? Prej Norvegjisë për dy ndeshje, jena ardhë, i kom marrë shok për një javë me dejtë këtu, jena knash në Tiranë, super. Rezultate kena arritë shumë të mira, me Silvinion, duhet, ndoshtë të do ndryshime, lujnë pak futbol ofenziv. Atmosfere mrekullueshme, atmosfera më e mirë që kam përjetuar ndonjëherë, ushqim fantastik, njerëz të shkëlqyer. Ndeshin e shijuam shumë. Ishte një udhëtim vërtet i veçantë. Na pëlqeu shumë qyteti, por edhe ndeshja. E shijuam të gjithë këtë atmosferë të jashtëzakonshme. Ishte një ndeshje shumë e vështirë, pasi si Ukraina, ashtu edhe Shqipëria duhet të fitonin. Gjithsesi, ishte një lojë shumë e mirë. Ne kemi një shok nga Shqipëria dhe ai na ftoi të vinim të shikonim këtë ndeshje. Ishte vërtet e luftuar, por Shqipëria besoi se duhet kishte bërë më tepër. I love Albania. Love Albania. Obaj, Shqipta, Shqipta. Jemi nga Ukraina, por kemi ardhur nga Londra, ku jetojmë prej kohësh. Ndeshja ishte shumë e fortë, vendi ynë dhe kombëtarja juaj po luanin shumë mirë. Ju luajtët më mirë në pjesën e dytë, por mendoj se ne ishim më të motivuar, prandaj fituam. Por për te futbollit ne kemi shumë respekt për vendin tuaj. Ne jemi këtu për herë të parë dhe duam t'ju falenderojmë shumë për respektin. Kam udhëtuar në shumë e shumë vende, por Shqipëria është më e mira për mua. Ishte vërtet e bukur, një fundjavë vërtet interesante. Jam i befasuar nga qyteti, njerëzit, atmosfera, sepse na keni pritur shumë mirë dhe unë dua t'ju falenderoj. Ishte një ndeshje shumë e vështirë, pasi si Ukraina, ashtu edhe Shqipëria duhet të fitonin. Gjithsesi, ishte një lojë shumë e mirë. Por ajo që dua të them është respekt për Shqipërinë dhe tifozët shqiptar. Është vendi, jam shumë i lumtur që qëndroj këtu. Kështu e nis intervistën ekskluzive për Max Sport ish trajneri i Shqipërisë Gjani Debiazi. Italo-shqiptari ishte i pranishëm në stadiumin e Elbenia për të ndjekur kombëtarin në ligën e kombeve përballë Ukrainës. Duke folur me gazetarin Altin Sulçe, Debiazi deklaroi se Shqipëria mund të bënte më mirë, pasi i ka cilësitë. Por theksoj se grupi ishte i ekulibruar. Është një natë e trisht, sepse kemi humbur ndaj Ukrainës. Është për të ardhur keq për ne, sepse skuadra në pjesën e dytë luajti më mirë. Shpresoj që herën tjetër në të ardhmen, të mund të ngjitemi pak më lartë, por puna e federatës dhe Silvinios është shumë e mirë. Kemi lojtarë të mirë, por shumë prej tyre munguan në këtë ndeshje. Ata luajnë ekipe të mira dhe janë me shumë vlera. Ishte një grup shumë i ekulibruar, nuk ishte e lehtë. Por mendoj se Shqipëria u përpoq të bënte maksimumi në këtë grup. Fati nuk ishte me ne në ndeshjen me Ukrainën, por shpresoj që të vijë në të ardhmen. Më pas, eroi i Euro 2016 foli edhe për dashurinë e tifozëve kuqezi, të cilët e kanë në zemër. Kam kaluar shumë kohë, shumë vite këtu. Mendoj se kemi bërë një punë të mirë dhe do të doja që Shqipëria të rritet në të ardhmen çdo ditë më shumë. Sigurisht që më mungon ky vend. Kur vi jam shumë i lumtur sepse të gjithë njerëzit më ftojnë të dal t'i takoj. Ata duan të bëjnë fotografi, t'u jap autografe. Por unë nuk dua të shqetësoj askënd. Unë qëndroj në shtëpinë time, por doja të vija këtu për të parë këto dy ndeshje. Sa i përket ardhmes, Debiazi u shpreh se atë e di vetëm Zoti,
por theksoi dëshirën për të kthyer në drejtim të një ekipi. Jemi rikthyer përsëri në studio pasi ndoqëm intervistën e ish trajnerit Gjani Debiazi. Çenkuela, çfarë mendimi ke për këtë intervistë? Absolutisht, kur themi Debiazi, është një figurë shumë e dashur për ne shqiptarët, shumë popullore gjithashtu, por kur bëhet fjalë për rikthimin, jam dyshuese, sepse jam më shumë për trajnerë të cilët të sjellin një frymë të re në futbollin shqiptar, në ekipin shqiptar, nuk e di nëse do theshë Debiazi. Kush është më popullor, për mendimin tënd, Silvinho apo Debiazi? Debiazi. Njerëzit kë duan më shumë? Debiazin. Debiazi. Po në fund të intervistës, po ta shikojmë me kujdes, mbas edhe regjia e rikthem pak si i plan, nuk e di, nëse është e mundur teknikisht. Debiazi thot Zoti e di, thot. Ndoshta ai e prit një ftesë, por unë nuk doja që të kishim sërish Debiazin në kombëtaren e futbollit shqiptar. Ajo ndoshta pyetja që unë bëj shpesh herë dhe midis miqve me aq sa unë marr vesh nga futbolli është se ne nuk kemi një trajner shqiptar në E aty është diskutim tjetër. Gjani Debiazi Zhupa në fund fare thot Zoti e di, thot. Dhe i pëlqen këtu gjithmonë mbi. Mendoj që ka pasur rezultat. Ka ndonjë përqindje apo zero? Është pasaj ekskluziviteti tjetër kujt, e kupton, kështu që. Po më ka përkthyer dorë Zotit, diçka e tillë është. Kështu që po sër gjithë ka ndonjë. Po mendoj që evolimi, domethënë, i Shqipërisë në këto 10 vjet. Kush trajner më i mirë, Debiazi apo Silvinho? Në opinion, janë në dy periudha të ndryshme, janë me dy, domethënë, grup lojtarës që cilët, do më thënë, mendoj që Debiazi ka pas një grup jeshtë zakonisht solid. Solid, për lojtar më të mirë ka Silvinho. Alli, kush më i mirë për mendimin të në Debiazi në Silvinho? Marë, se si këndë vështrimi që e shikon. Dakor, dakor, të jeti marimi opinion. Pa, në mënyrë absolute, Debiazi. Pse? Sepse është trajner me kapacitet shumë të madhe eksperiencë. Jo, po thot për kombëtare. Po thot për kombëtare. Mirë, që ka drejtuar se do dalim dhe. Si eksperiencë në normalisht që është Debiazi më shumë. Aty do vi. Debiazi, Debiazi, me që duhet të ashterojmë pytjen, Debiazi, Debiazi e dinin gjithë se qaj stili loje ka, si do lunte, ku do dilte dhe qaj synime shkishte. Me këtë se di mas ku gdhijemi, as këtë do thëresim ku do angja se ku do angja. Po, Shqipërisë, sepse Mundo Deportivo, në Spanjë shkruan, që është gati Inter Miami për Silvinho, shkruaj nga Spanja, masa mund t'iki, kjo dërgohet. Kjo përzjot të njëri. Përzjot të njëri. Nuk e kjo pra, nuk e shkrimi fundit, masa mund t'jetë diku tjetë, të një moment, nuk e kemi atë fatë, ose masa mund t'jetë, si? Se kemi atë fatë që t'na e marrin. Nuk e kemi atë fatë që t'na e marrin, thëmë. Okej, Alban, Silvinho... Të dyja natyrat ndryshme. Për mu do lavdrosha më shumë Silvinho për sakrificën që ka bë. Sepse atë qëndrimin që ka këtu është sakrificë për i trajnerë. Debiazin e shifshe vetëm në avion. Dhe për mendimin tim... Edhe nga avioni e drejton dhe pra për një. Si Rudvata, jo, për mua... Rudvata shifte... Për mua nuk është sakrificë, është si angazhime dhe dëtyre, po e kanë dëtyrë gjithë trajnerë, duhet jenë këtu, të shikojnë në futbolin shqiptar. Problemi është dhe Silvinho që qëndron këtu. Nuk është se bën një gjë të madhe. Vjen shefa donisë kampionat shqiptar, po ndërkohë kampionat shqiptar s'merr si lojtar. Kështu që edhe ai qendrimi këtu është nuk është një gjë, është thjesht si detyra që i bën. Shkon ka korrektësi, sepse thon gjithë lojtarët që dhe stafi thotë që vin. Shkon në brigadë. Vin në mëngjes, shkon në mëngjes në zyrë, e mbyll zyrën darkë edhe i rike po ka kuptim pra kanë predispozit, por kjo nuk është çështje, kjo është ne flasim çështje stofi si trajner. Për mua Silvinho kur erdhi unë kam thënë fillim, Silvinho u shqiptarizua. Që do thot kjo? Që u shqiptarizua, ne jemi Balkana, se jemi shqiptar, ne është ajo puna, e përmendëm të qikë më para, thejti ato drekat e peshku, dhe këtot bëjnë dëm një herë të në Shqipëri, këto drekat e peshku. Ja ka thënë, i pëlqen shumë peshku. E pra, du në e qikë distancë, këtyre se të fusin sa situatë ata që nuk janë shumë mira, për mua Silvinho në fillim ku e erdi, kishtë i dite qarta, ishte i vendosën ato që bënte, pastaj Silvinho filloj të merte qikë nuancat e tjera dhe ato ndoshta ndikuan dhe ke performanca që shikojmë tani. Pastaj pjesa se është më mirë Silvinho apo Debiazi, nuk duhet të vijë diskutimi se janë periudha ndryshme, lojtarë ndryshëm, kompeticione ndryshme. Tani thënë diçka të fundit do e mbyllim tani. I pa profesional është ajo që thot Albani, sepse ai ka qenë brenda konturave të federatës. Që shkoni parë në zyrën e drejtuar nga zyra. Se nuk është si puna e një opere që të paktën mund të përgatitesh 10 vitë japësh koncert. Futbolli është komplet ndryshe, duhet të jesh në teren, duhet të shikosh nga afër, duhet të komunikosh me njerëzit.
mendoj edhe kushtet kanë ndryshuar dhe shtëpia e futbollit që janë bërë shumë investime aty brenda, por mos harrojmë diçka tjetër që edhe rezultatin që mori Silvinho e mori jashtëzakonisht drejt në kampionatin evropian. Po po Nations League rezultati. Po, kompania e ju BBC pse laqin tifoz jashtë? Se ju thoni gjithë ai kenë të mira, po un pash tifoz që kishin pretendime. Bërë mirë që ka pse aspekt. Problemi është i tillë. Kur neve marrim ndeshje jashtë, kur kemi ndeshje jashtë, federata që organizon pra ta zëm Gjorgjia ose Çekia, na çon një link me aq bileta sa ne kërkon federata jonë për tifozët shqiptar. E kupton? Dhe ne nuk kemi drejtë, si shqiptar nuk e drejtë të blesh në vend tjetër më. Dhe po bleve në vend tjetër nuk mban përgjësi më organizatori, përgjësia është personale. Me këto ka ndodhur gjë e tillë, ma kanë shpjeguar vetë njerëz që kanë dalë jashtë. Është marrë një link tjetër, pra federata jonë i ka quar federatës ukrainese, aq kërkesa i çon me një email zyrtar. Pra ti ke 5% e stadiumit i e ka të vetën. Ti ke, jo, po nuk e merr komplet 10%, ai thotë dua 200 veta. Edhe ka kërkuar 250 mos gabon se nuk janë brendësi të numrave dhe këto janë quar me link. Pra këto ti ke drejt i merr dhe i shpërndan për njerëzit tuaj, për bashkëkombësit tuaj, për Ukrainën. Çka ka ndodhur tani? Nga një faqe tjetër që unë s'ja dija se emër, jo, janë futur disa nga Ukraina që kanë miqë në Maqedonisë, se shqiptarët Maqedonisë i kanë bler këto statisti, dhe pastaj jo kanë dhënë shqiptarëve. Duke ditur që ai sektor është i miqve. Dhe ne, jo ne, po edhe rregullori dhe UEFA nuk të lejon gjallë në botë që ti të kesh dy palë tifozërisht të kundërshtar në një sektor. Se ke firmosur gjobën vetë, zotë Eldin. Në përmend ke plus Ukraina mund të ankohesh edhe të thotë nuk dua të vazhdoj ndeshjen se kam problem me tifozët. Okej, ikim nga këtu. Dhe kjo qinqja ka ngelur për jashtë për këtë arsye. E kupton, në tërësi ka pas në një problem tjetër, si ka vajt gjithë ky menaxhimi i kombëtarës. Shiko, të dy ndeshjet e fundit këtu kanë qenë të mirë organizuar. Shiko, është punë e madhe, se nuk shikohet kështu. Shumë punë e madhe. Duhet një koordinim shumë i madh mes federatës, mes policisë shtetit, mes bashkisë Tiranës për parkingun, për dritat, për gjërat, për njëra për mos futen si Silvinho, shikoni, dhe një sekond Alban. Shikoni video si Silvinho problematikën stadiume. Edhe ja se po trajnimin si Silvinho, shikoni praktikisht ti kanë prunë një herë trajnimin e ke aty. Ne çdo muaj bëjmë trajnim me përgjecat, se me gjithë efekt ne kishim 480 burra tani dhe gra. Edhe aq morën pjesë? Kisha 670 të Conference Liga. 670. Ky është maksimumi. Në Conference Liga ishte një shfaqje për kryer. Po, por në çdo event ndërkombëtar ne na ka dhënë vetëm përvojë dhe eksperiencë Altin. Pse? Ne këndeshja me çikim kishim dy oficera sigurie. Mbi qyrsa. Nga UEFA. Dhe ato këshinaro ishin përgatitur për një ndeshje skandaloze. Me që ndodhe incidenti në atje në Çekim Kamun. Dhe këtu vajti aq mirë sa nuk bëhet më. Ishte i vetmi rast që ne mbajtëm edhe shkallët e ultrasëve. As i vend në botës nuk i mban shkallët e ultrasëve të emergjensës nuk i mban hapur. Ne arritëm dhe i mbajtëm. Edhe na progazoi për këtë pjesë. Po, sfida tjera vinë sepse u ishte njëshi. Është një tjetër event shumë i rëndësishëm. Një sekondë sa ta mbaroj me Naimin. Megjithë kam çdo ditë në studio dhe përfitoj nga rasti që ta pri. Ti shumë e rëndësishme. Ty s'ta prish asgjë, kështu që sa e duhet vitin. Atë, u ishte njëçi për mua si Naim, edhe për një tifoz. Pa hyrë ke gjërat politike, këto gjëra që ne s'na takojnë fare. Për mua është një eveniment që inshallah na japin dhe të organizojmë. Sa akoma s'është vendosur, ëh. Si është praktika punës? UEFA i jep një program, thotë zotëri, këtë vjet kam kampionatin të u 17-ës, u 19-ës, u 21-ës. Kam këto kushte, dua këto stadiume, dua këto fusha serviti, dua këto, nuk kam shumë përcije, dhe dua bashkëpunimin, dhe është një vendimare shumë e madhe, se duhet qeveria, federata, bashkia, shoqata autobusave, aeroporti i Rinasit, pra ka shumë kërkesa. Po për mua kjo është një eveniment që ne shala në ajapi, se kjo është vetëm për reklamë. Në moment që ndodhi Conference Liga, u bë reklam për shqiptarët. Gjysma në 21 se kush ishim. Dhe kjo ka përfitime ekonomike të papara. Sa do thotë sa? Po në Conference Liga vajte një dhomë hoteli që vajte 600 euro valla. Sa? Nuk e di më sa. Sa vajte? Një dhomë hoteli vajte 600 euro Conference Liga. Po. Po nga Bordeaux. Po do këtu më të ketë të çmimë. Pra, ne inshallah na japim 600 euro që shumë. Ne inshallah na japim. Sa për çështje me Serbinë. Serbia nuk ka asnjë efekt në këtë organizim, valla. Siç kemi bërë kërkesë, ne ka bërë dhe Serbia. Ka mund të ketë bërë dhe Maqedonia, mund të ketë bërë, por nuk kanë kushte, nuk kanë grupi më ne, tre grupi nuk kanë rrezik infrastrukturë.
Shqipëria me Serbinë nuk përplasin kërkun. Kërkun dhe së përplasin. Përplasin, por nuk janë të akord të Kosovë. Ne shkëm tek drejtori sporteve të... Allah, Kosovë... Kam qenë dhonë në Lusë Kosovës, kam qenë jo antarë kërësorë, po kam qenë i dytësorë. Nuk është punë patriotisë, nuk e pjesë. Ska lidhë me Serbinë. Qarë pra, shkëm të drejtori i sporteve në RTK, Zoti Muaxhiri, Artan, përshëndetje. Përshëndetje për ju, Sulçe, dhe gjithë panelistët që jeni në studio. Urime për emisionin, urime për ndrimin e ambientit. Shoh që ke sjellë një frymë shumë të mirë pozitive dhe atje. Faleminderit. Ju drejtoni një departament të rëndësishëm në Kosovë, natyrisht sporti gjithçka ka luar nga ju. Si po shkojnë gjithë zhvillimet atje? Mirë, kemi hyrë në një fazë ku gjatë 3 ditëve të kaluara, Prishtina ishte një koqire për herë të parë platformës evropiane të sportit, një ngjarje e madhe që të bëjë diku 70 pacues të 30 vendeve, dhe ishte një ngjarje që siç u tha edhe nga të pranishmit në studio, kur organizohen ngjarjet sportive, kryesisht bëhen për qëllim të promovimit të shtetit, që është reklame apo edhe të turizmit sportiv, dhe kjo ishte karakteri. Dhe sa në 10 ditët e ardhme, ne po bëhemi gati që të presim edhe të parin e lëvizjes olimpike botërore Thomas Bach, së bashku me presidentin e Komitetit Olimpik Evropian Spiros Kapralas dhe personaliteteve tjera, që do të vinë në 10 vjetorin e pranimit të Komitetit Olimpik të Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, që do të jetë një gala mbrëmje madhështore, një tjetër arsye që mediat edhe ndërkombëtare ta kanë vëmendjen për shkak të sportit të Kosova. Shikoj e ke zgjedhur vetë pamjet që ke nga pas, këthe kokën pak pas, Artan. Është televizion. Nuk e di, ja shumë bukra me motive popullore. Është kanali, unë kësha vendosë Euronews, po me qenë se nga regjia juaj me thanë që mund të ketë një mirror screen, kështu një përsëritje të ekranit, pa ndaj vendosa televizionin ton, kanalin ton të televizionit publik. Sa, diskutuam pak më shparë me zotin Naim Dani për masa dhe gjitha me rase përse po i dehojët dhe unë ishte njëshi, bashkëpunimi Shqipëri edhe Serbi, kooperim përsa i përket. Kjo ka bërë bujtë madhe në Kosovë. Në Kosovë akoma janë në plagët e mëdha rreth asaj që ka ndodhur, dhe kjo është nëse natyrshme, nëse edhe vendet evropiane akoma kanë plagë dhe kanë mustaqua i nate, po nëse mund të gjejmë një terminologi më ndryshe, gjermanët, francezët, danezët dhe tjere kanë akoma përplasje të formave të ndryshme rreth të shkuarve së tyre, dhe të neja është herët për të biseduar për këtë, sa do që përmes sportit dhe formave tjera janë dhe në shambu i të mirë që duhet kryohen urat të bashkëpunimit, por nuk e di, unë kam qenë shumë neutral në diskutimet rreth kësaj se është herë dhe apo vonë, sepse në Kosovë pa dyshim ka qenë një jetim shumë e egër rreth vendimit, dhe madje edhe ministri i sportit doli në një konferencë dje, ku tha që Kosova fare nuk është pyetur nëse do tjetë e gatshme të fakten brenda afateve të kërkuara nga UEFA të plotësoj kriteret apo mangësit eventuale që i ka, dhe kjo u shpallë dhe sot deklarata e javës në emisionin ton në javorë sportiv asë në RTK. Dakord, me gjatë, Kosova është dënuar përse i përket ndeshjeve në Nations League, cilat janë të rejat më të fundit përse i përket lëvizjeve të Federatës Kosovare të futbolit, në base ka hapat më tejshme. Si që edhe është pritur, diçka që kështë ndodhur në vitin 2014 edhe me Shqiprinë në rastin e dronit në Beograd, UEFA edhe atëko 3-0 kështë regjistruar në vendimin e sajtë e parë në favor të Serbisë, po pasta ishte gjykata arbitrajit sportiv, ajo që ndryshoj rjedhen e situatës, dhe në tjetën ko vendosi për Shqiprinë që dolit e ishte edhe një vendim që Shqiprinë e dërgoj tutje edhe në përë të parë atëko në kampionatë evropianë. Njëjtë pritet që Kosova ta apeloj këtë qështje dhe nga burimet mija, sot nga kontaktet që kam batur me drejtues të federatës dhe të afërt me kombëtaren, konfirmohet që Kosova do ta qëj lëndën në kas. Kjo do të bëhet më shumë se sa për rezultat, do të bëhet për tjithën mësin të gjitha tyre cilët Kosovën nuk e shojnë në realitetin që është
i pranishëm, por dua ta shohin me një sy tjetër. Kjo për faktin që ne në secilin prej sporteve, jo vetëm tash në ndeshjen me Romanin, jemi ballavaçuar edhe në handball, edhe në basketbol, edhe në sporte tjera, me thirrje nga më të ndryshmet, me ofendime nga më të ndryshmet, po besoj që duhet shfrytzuar këtë rast për të thënë që ky është rasti i fundit ku dikush tenton ta etiketoj ose ta shtrembëroj realitetin aktual në Kosovë, apo të nxjisë masa. Unë kam qenë personalisht edhe në ndeshën e Vëllës në Greqi vitin e kaluar, dy vite më parë në... Çfarë ndodhi atje? Ishte situatë e njëjtë, ishte një grup 15-20 vetash sërb, të cilët e animuan tërë masën atje dhe pastaj greqët nuk e dinin pse lindi ky konflikt mes tifozëve të Kosovës dhe atij grupi, sepse ata konsideronin që grupi ishte i tifozëve grek. Dhe e njëjta situatë ndodhi edhe tash, është një situatë e lexuar e parë dhe mua më ka befasuar deklarata një trajneri që kam konsideruar edhe me peshë edhe me karrierë të bujshme si trajneri i Rumanisë, i cili ndoshta i rëmbyer nga euforia patriotike më shumë se sa që duhet, dha deklarata të cilat nuk i përkojnë një trajneri që pretendon të jetë i madh. As më tepër për që trajnerët të ndajnë kanë fjalë pak, po ky doli të ishte me fjalë shumë e mbetet të thjet, të cilat do të jetë përfundimi i saj. Por në rastin e Kosovës, kur jemi tek kasi, gëzon fakti që Kosova nuk do të jetë vetme në gjykatën e arbitrave. Kjo është e sigurt që do shkojnë në kas? Po shkon në kas, Kosova po shkon 100% në kas, edhe siç ka thënë edhe menaxheri i Federatës Suedeze të Futbollit, Kim Kallstrom, përveç Kosovës, një dorë kësaj çështje do t'a japë edhe Suedia. Ne jemi vend i vogël dhe nëse i shohim gjërat kështu, fakti që do t'a kemi në krah edhe Suedinë për të njëjtën arsye, për interesat e tyre, besoj që është momenti t'i bashkojmë interesat me suedezët dhe ta rrëzoj përmes kasit këtë vendim. Mua nuk më vëlqeu një deklaratë që dëgjova sot e ish kapitenit të kombëtarës shqiptare Lorik Sara, që tha se nuk e dini se Kosova do të tërhiqej nëse rezultati duhet ishte 1-0. Çfarë do të thosh me këtë, zoti Muaxhiri? Dua të them që opinioni duhet ta di se edhe sikur rezultati të ishte 10-0 për Kosovën, atje djent nuk u tërhoqën për shkak të rezultatit. Nuk shkuam atje për të bërë kalkulime për ta braktisur fushën që në formë timzore marrim 3 pikë. Ne braktisëm fushën sepse Kosova u ofendua dhe këto leksione ne dua të japim gjitha shteteve cilat kanë rezervuar apo do të rezervojnë të ardhmen pritjet e tila si që bënë Romonat. Kur tiret Serbia ju duken atyre normale, po nuk janë as pak normale për një shtet që ka patur mbi 15 veta të vrarë në luftën e fundit, prandaj njëjtë. Unë do t'i pyesja Romonat, si do të ndiheshin nëse në ndeshje me Hungarinë, ata do të përballeshin me thirrjet të Timișvarë është i Hungarisë. E kuptoj, Redi Reçi ka diçka për ju. Dëshën të pyesja zotin Muaxhiri nëse nga informacionet që i ka përgatitur Federata Kosovare dosje me pikat të cilat synojnë të marrin këtë fitore. Vendimi tyre është shumë i drejtë, thashëm, për kuptimi është që ata ti tregojnë që nuk mund të luajmë më njëri me Kosovën dhe është e drejtë, por që ta mbulosh të nga ana sportive dhe me rregullat e UEFA-s do të jesh shumë i përgatitur për ta fituar këtë kaos që ti do të bëni shkëlqyer. Patyshim, në çështjen e apelimit të kësaj çështje, stafi i juristëve të cilët janë angazhuar, bëhet fjalë për një agjenci serioze të cilën dosjen e ka përgatitur. Është në proces të përgatitjes dhe unë dua të besoj që atje e kemi parasysh që nuk mund të shkojmë me dosje të mangëta apo të bëjmë lëshime. Okay. Arta, se ka dhe një pytje tjetën, që fëse e përfundove për gjigje, në imë dani dhe ka dhe një pytje. Më mbrama, zëtëri, si dhe një. Tere, ti bëm një sërim. Po. Ka ndryshim ndeshja jonë me Serbinë në Serbi, se me një marja ishte nga oficeri, sigurisë o jepës, që ndeshja nuk mund të vazhdohet, përsa ndeshja e Kosovës ka një tjetër gjë. Një marja ka qene një anshme, pra ka qene vetë me ekipit të Kosovës. Ndërko me sa di unë, dhe sa kam lezuar më shtypi, që ju është kërkuar që dalin fush. Pra janë dy gjëra ndryshme. Ne me Serbinë e ka ndaluar UEFA ndeshje në bas protestës. Delegati ndeshje? Jo, oficeri sigurisë bashkë me delegati kanë bërë mbledhje, ashtu është rregullorja, dhe kanë vendosur që kjo ndeshje nuk i vazhdojmë. Jam i përgjigje, se s'kemi kohë. Zoti Muaxhiri, po, kishe tjetër? E diçka tjetër.
Me Sadiun. Po, po, Naim, Naim, Naim. Me Sadiun, me që po flasim për patriotizmin dhe për këtë lidhje me Ujë të Njëshit. Po. Në Kosovë dhe në Shqipëri ka 20 vjet që materialet serbe dhe ushqimet serbe i ke pas rrugave, oriz, gruri, histori. E këtë pjesë energjike. Pra, nuk ka lidhje me këtë pjesë. Po, po, le të ngjelemi këtu, mos ikim tani. Po. Po, zoti Muaxhiri. Po. Në lidhje me... Me të rejqen e me... Ka dalime, ka dalime. Por unë besoj që proceduralisht prap edhe gjyqtari dhe delegati ndeshjes që ishin zyrtarët e UEFA-s aty dhe zyri i UEFA-s, nëse mund të thuajmë temi kështu, ata besoj që edhe FPG-a ka parasysh ka patur elemente të lëshimeve të cilat kanë patur të gjetur. Unë kam informata më shumë se sa që mund të them edhe këtu në këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe kjo bëhet për shkak të ruajtjes së integritetit dhe të ruajtjes së një procesi që vetë sa është duke filluar, po mas ka filluar. Okej, Artan me të mirë në favor të Kosovës. Okej, Artan, sepse jemi jashtë çdo lloj limiti, shikojmë pak kombëtarën shqiptare dhe Hysen Agollin, të cilët ishin në Durrës, pikërisht për ndeshje ndërkombëtare. Artan Muaxhiri, ne të falenderojmë shumë për këtë lidhje. Natyrisht do jemi sërish bashkë, sepse bashkëpunimet të gjithë një kanë qenë intensive. Faleminderit shumë, sukses edhe juve. Okej, ishte Artan Muaxhiri, drejtuesi i informacioneve sportive, lajmeve sportive, departamentit sportit në RTK. Ne vazhdojmë dhe ndryshojmë sport, ndryshojmë atmosferë, shikojmë pak basketbollin. Çdo fillim e ka një fund. Basketbollisti Endrit Hysen Agolli vendosë thot stop pas një karriere të jashtëzakonshme me ekipin kombëtar, duke u tërhequr pas dy dekadash. Në nder të kontributit të tij, Federata Shqiptare e Basketbollit organizoi një ceremoni të veçantë për 36-vjeçarin, gjatë ndeshjes me Austrinë e vlefshme përpara eliminatorit të botërorit. Në një intervistë për Max Sport, Hysen Agolli tregoi emocionet e vendimit, të cilin e konsultoi me familjen. Kisha ardhë koha për të tërhequr, për t'ja lënë brezit e ri. Ka qenë gjithë të vite që kam luajtur me kombëtarët, gati 20 vjetë ka qenë një kënaqësi, ka qenë një nderë, ka qenë një emocion, dhe më thonë që sa herë ekipi kombëtar më triste, kam qenë i gatshëm dhe ka qenë një krenari ta përfaqësoj ekipin kombëtar. I pyetur për momentin më të veçantë gjatë 19 viteve me ekipin kombëtar, basketbollisti i Tiranës u shpreh. Po një nga gjërat më të bukura, domethënë një nga fitoret më të bukura që kemi bërë, dua të them, ka qenë lojrat mesëtare në Itali, ku kemi mundur Serbinë, ka qenë një gjë e veçantë, sepse nuk para ndodh shpesh të mbushësh mundesh një ekip Serbia dhe besoj se është një nga momentet më të bukura që kemi pas me ekipin, që kam pasur me ekipin kombëtar. Mesazhet ishin të shumtë për gigantin e Koshit, por më i veçanti ishte ky. Mesazhet kanë qenë shumë, apo shumica që më kanë pëlqyer, që më bënë që të ndihem akoma në formë, kanë thëmë sot të rojë që më bënë, se nga nevojit është akoma, po gjithse si të që ardhë koha. Endrit Hysen Agolli debutoj me kombëtarin U20 në vitin 2005 dhe nga i moment ka qënë një figur kyçe për Shqipërin, duke registruar plot 64 ndeshje me fanelën kuqezi. Jemi rikëtër për sëri në studio, do të jemi tani me gazetarin Drilon Gjepolarin. Drilon, përshëndetje. Pam intervjistën me Hysen Agollin, e cila ishte lamtumira pas humbjes e kombëtarës, faktit të keqi për ekipin kombëtar të basketbol të ndeshen me Austrinë, por nga në tjetër të rishet një legjend si Hysen Agollin, cili në parket, në botën e Koshit, ka shkruajtur emrin. Pa diskutim, një kontribut të jashtëzakonshëm, ka pasur një karrierë të jashtëzakonshme me ekipin kombëtar, Endrit Hysen Agolli, vendosi të rishet pas 19 vitesh nga kombëtarja me një numër të lartë ndeshjesh 64 duke arritur rezultate pozitive me ekipin kombëtar. Por gjithashtu ai vazhdon të luajë, tani do të jetë pjesë e Tiranës në kampionatin kombëtar ku lufton për titullin kampion. Ishte një vendim i menduar mirë, tha Hysen Agolli, dhe mundua që të bëri një ceremoni të veçantë ku edhe basketbollistët e rinj kombëtares pas ndeshjes deklaruan për Max Sport se do donin shumë që ta fitonin ndeshjen me Austrinë për t'ia dedikuar fitoren Hysen Agollit, por në fakt nuk arritën ta bënin diçka të tillë përballë një kundërshtarit fort që
e dominoi ndeshjen nga Drilon, shkojmë të lutem tek informacione sepse e rrjedhin minutat dhe sekondat. Atyre performancët e legionarëve kanë qenë pozitive, ka pasur një festim të veçantë tek Granada, Mirto Uzuni arriti kuotën e 100 ndeshjeve me ekipin spanjoll që militon në La Liga 2, ka pasur një fest të veçantë atje, ka festuar me tifozët, të gjithë stadiumi u ngrit në këmbë Duarte Rokiti Uzunit, ndërkohë klubi drejtuesit një fanelle Uzunit me shifër 100 për ta vlerësuar atë i cili është edhe një gol larg historisë për të bërë golashtuesi më i mirë tek Granada. Ndërkohë Mario Mitaj ka dhënë një asist të rëndësishëm në kampionatin e arab të futbollit për mesfushorin Fabinho i shylli Liverpoolit në fitoren që ekipi i Mitajt arriti me shifrat 2-0 për ball Al Fetah, Al Ittihad është ekipi që kërëson në Arabi Saudite. Ndërko, shkojmë Serina, flasim për Alen Sherin, i cili ishte titular për ertë dytë në Serina, duke pasur një performancë pozitive në barazimin 2-2 që ekipi ti Kajleri arriti për ball Genovës në transfer. Produkti i kamenatit shqiptar, dhe kjo është pozitive, dhe nga kamenatit shkojnë atje. Kjo është shumë rëndësishme për fiksuar, sepse një sezon parë ka qënë pjesë e Gnatës. Te lajmi tjetër drilon, sepse... Zhegrova ka shmuar i gol të rëndësishëm tek Lille, duke i dhënë fitore 1-0 dhe në pas feston si ultras me tifozët e ekipit të tij, duke treguar edhe një herë dashurinë që ka për këtë klub, pavarësisht se emri i tij lakohet për një transferim të mundshëm në mercatin e janarit në Serie A tek gigantët e futbollit italian, ku Milan, Juve janë lakuar së fundi, por edhe Fiorentina. Ndërkohë, ka një polemik në Premier League në Angleze tek Liverpooli për penaltin e akorduar nga gjyqtari në fitoren që Liverpooli arriti me shifra 2-0 për ball Southampton, por penaltia e parë, penaltia e dhënë e arbitrit u konsiderua nga shtypi anglez si një penalti. Okej, kemi një lajm tjetër drilon sepse jemi jashtë limiteve. Okej, okay, fundit Florentino Perez ka folur për topin e artë dhe ndërto ka kritikuar edhe Shqipërinë, duke thënë se nëse nuk do të kishte vende si Shqipëria apo Uganda dhe Finlanda, Vinicius do të kishte fituar topin e artë. Nuk e kuptoj se me çfarë standardi votojnë këta njerëz, tha ndër tjera presidenti i Realit Madridit. Okej. Mirë, të falenderoj Drilon Xhebollari për këto. Shkojmë shpejt alliu. Faleminderit Dani. Ta faj. Reci, përshëndetje edhe një herë tjetër, mi serdhe, do na vish prapë? Sigurisht. Okej. Zhupa, të falenderoj edhe për polemikat që patë. Dhe ti për performancën e që gëllet për studin e rrë. Absolutisht. Falenderit dhe ju që na ndoqët së bashku me Klaudien. Do të shihemi të dielën e ardhshme, natën e mirë. Deri atëherë, kaloni shumë bukur.